Tek të dielën mbrëma e mori vesh se të hënën nuk mund ta sjellë të bie në kopsht. Qeveria vendosi për mbylljen e institucioneve parashkollore deri më 26 shtator për shkak të situatës së rënduar me pandemin. Kështu Alberta Ali Hajdari u detyrua të bëjë një zgjidhje të shpejtë, pasi nga puna nuk pati mundësi të lirohet në ditën e parë të javës. Ju është dash të bëjmë zgjidhje dhe fëmijën ta lëmë te gjyshja. Edhe fëmija sot është në Istok, ku gjatë larg prej Prishtinës, është dosh me puna, prej atje më ardhën punë edhe më kthy përsëri. Por nga dita e martë ajo do të bëjë zgjidhje për të bien, sipas vendimit të qeverisë ku njëri prind lirohet nga obligimi për paraqitje në punë. Puna ma mundson mua me punu nga distanca, unë do të qëndroj në shtëpi me fëmijët ndërsa bashkëshorti do të punojnë në punë. Por si ishte situata e fëmijëve të infektuar në kopshtin Gëzimi ynë para se të merrej ky vendim? Të enjtën e kaluar e kemi mbyllë një grup sepse na u kishte paraqitur një rast pozitiv nga rrodhët e fëmijëve. Ma herët kemi pas një serviruse, ndërsa gjendja edukatoreve ka qenë mirë për fatë mirë, jemi dikur 98% të stafit edukativ dhe stafit tjetër mbështetës të vaksinuar. Zenila i thot se prindërit janë lajmëruar nga kopshti qysh të dielën mbrëma për mbylljen. Kam pas nevoj për të marrë një dokument, një vërtetim që e kanë fëmijun në këtë kopsht për të arsyetuar mungesën e tyre në punë. E për njësin e digasterit të arsimit, Rinor Qehaja, vendimi për mbylljen e qerdheve është i papranueshëm. Gjithçka sa i përket menaxhimit të pandemisë në institucione arsimore, të ketë për bazë rekomandimet e institucioneve shëndetësore ndërkombëtare, si ajo të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sikurse edhe Qendrës Evropiane për Kontrollim të Sëmundjeve. Kundër mbylljes së kopshteve të hënën protestoi edhe subjekti opozitar, Partia Socialdemokrate. Fëmijët në kopshte janë lënë anash nga dora shtetit. Kopshtet do të qëndrojnë të mbyllura deri më 26 shtator, ndërkaq klani e pati të pamundur të marrë nga qeveria detaje se si është planifikuar lirimi nga puna i prindërve për shkak të kujdesit ndaj fëmijëve.